Горшон дете дур ордоле шугус и он дичте интервиста не авас кто на екране на сервисит публик. Кта яв до тет биседуем пар ни теме циле де махере де кеми биседуар, бъд фиар пар дешинаре как мочме де политиканве, пар тет дришуар моделин зелор. Ме професорин университар де ньох си мири чештиве политике, мерси Мак Сутик, са раде до тентоим, тет ретоим кта тем пак мандрюше, доки сигурур машум пар джиже, рет асай се цили до тиште модели мей мир, мей прштачем зелор, си ушт ма мир те шпрндан вотот, те чудата на веченти водот е шчиптарве на ни тре джашто се тетни си зедоре, се си още куш до тиште хумба си ме има, да е циле до тишин препарсит да е резичет на се венди шедроот на ни ни си зедоре, на фавор таку, то шки пропозим дрешим пър да шедроар венди на ни ни си зедоре, до твлясим еде парата се, а до тарият консензус политика пър да дрешуар модели зедор, до твлясим пошто еде пърпунане дерита нишме тексай чеверие, де парата се, а до тмо на ndodhin zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Mirë se takohemi, zotëri Mak Suti, faleminderit që pranuat ftesën në tavan modim. Mirë se ju gjejmë. Më lejoni në fillim të sqaroj rregullat se kjo intervistë gjerohet sot pra ditën e njëjtë, transmetohet të premten në mbrëmje rreth orës 22:30. Ritransmetimi është ditën e djetë pas dite, ndërsa në aspekt përmbajtësor ajo që printet tek organa ime është materiali nuk i bëhet asnjë lloj prerje dhe dorëhyrje, kështu që llogaritën vetëm sikur jeni live. Nëse jemi gati mund ta fillojmë. Pa patjetër. Zotri Mak Suti, para se të fillojmë të bisedojmë për këto që i paralemrova pak më parë në lidhe me ndryshimet e modelit zedor dhe debati që është hapë në kuvend, më lejoni në fillojmë të ju pyjë se si e vlerësoni ju rezultatet përfundimtare të regjistrimit e popullsisë të cilët mërkurën u publikuën zyrtarisht nga enti shtetëror për statistika, si ju duke në cilë është vlerësimi juaj? Pa shqipni marë në përgjisi, duhet të vlerësoj të jap një vlerësim pozitiv për procesin e regjistrimit të popullsisë dhe të ambisrive të gjitha atyre që i parashe ligji për regjistrimin, por cerë dhe marë pozitivisht për arsye se një duhet jemi pak të rart në kuptimi se për herë të parë, do me thonë, prej se ekziston Maqedonia, tash Maqedonia popullore, socialiste, pastaj Republika Socialiste e Maqedonisë, pastaj në demokraci, Republika e Pavarur me demokracinë që u bë, u pavarësu për Maqedoninë, por edhe tash si Republika e Maqedonisë së Veriut, për herë të parë, do me thonë, ky shtet ka organizuar një proces zgjedhor më objektiv se gjitha proceset tjera, deri që janë organizuar deri më sot, 7 regjistrimin duket ka pas Maqedonia. Për seri më objektiv, zotëri Mak Suti, mendoni se nuk është shumë objektiv, tërësisht i objektiv. Sa një të knaqër ju nga rezultatet? Që një, po të marrim, këtë desha të temë, po të marrim dhe krasuim me historikun e mbajtjes së regjistrimeve në këtë vend, po dherëse është më objektiv. Më është real, për arsye se të gjitha regjistrimet tjera gati ka qenë instrument duart e politikës dhe kalkulimit i kanë zirë kërëtësisht pastra në ndikimin e vullnetit politik të pushtet bajtës dhe regjistrimin e kanë zirë ashtu të ti si që ka qenë, si që kanë zirë. Ky regjistrim disi u menagju dhe u organizu pak në më objektive. Ishte dhe faktori ndërkomtar, si dhe mos u kyç me ndihme në saj dhe bashkimi evropian dhe vërtet kjo ndikoj në një mënyrë edhe në shfaqen reale të numrit të popullsisë ashtu si që janë. Marë në përgjësi dhe me thonë vetë fakti se tashmë do nisem drejt për drejt dhe hytë e shifrat, vetë fakti se shqiptarët dale 29.5 atje për qenë në numrin e përgjithshëm të popullsis, kjo të regon se kjo është një kriter objektiv dhe për e parë që ka del më, po e thënë sa është 100% objektiv, kjo e një qërshqe tjetër, po përbëjt në rrë parë një krasim e ato që i kemi pasën më herë, do me thonë për del dukshëm se është më objektiv, ku vërtet shqiptarët arrin, ata nuk janë shtuar, shqiptarët nuk janë shtuar, por në një fakt po delë rezultati më objektiv i numërimit të tyre dhe në shfaqjes të tyre numërat zyrtari. Por që ka desha të ndonë të në aspektin pozitiv, kjo është se shqiptarët dalin realisht ashtu si që janë, do shta edhe më shumë se 29.5%, dhe kjo është e mira e këti procesit të regjistrimit. Por unë duhet të them se ka edhe aspektin negativ këj regjistrim, si çdo proces që ka në të këshia dhe këj. Aspekti, si mas bindjes ti me negativ, është se një po dalim me dy shifra, shifni, kemi një shifrë zyrtar, një shifrë të numrit të përgjithshëm, që shqiptarët që janë
me diaspora, me emigracionin të shqiptarit në numrin total të përdishëm të popullsisë marrin pjesë me 29.5%, dhe në regjistrimin tjetër, dhe me thënë, në kuotën tjetër si banor, si qytetar rezident. Rezidenti dhe jo rezident. Që këtu shqiptarët, dhe me thënë, ato që banojnë brenda Republikës Maqedonisë së Veriut, dhe cilët janë me kuotën 24.3%, duket, 4%. 27, duket. Zotë, më kësuti, e pse dishon? Prit, e, tash, këtu desha të dalën, dhe me thënë, shifni, ne kemi dy shifra, 29.5 dhe 24.45, është ajo. Okej. Tash, si do cilët shteti, si do cilët institucionet të shtetit lidhën me këta numra. E këni fjali për krimin e politikave? Vetëm prej dje, të shatëtem, vetëm prej dje me rastin e publikimit, me djumet tash, Macedonve dhe themë, sepse kjo pasqyron një loj raporti etnik, vjen shpreje këtu se sa, gjithmonë synimi është i medjave i opinionit se sa shqiptar, sa Macedon, po për deri sa politikat kjo është fokus i interesit publikut, do të politikizohet. Pikërisht, dhe njëherë media filluan se për mas pari shfaqen numrin shifrën 24, shqiptarët 24.34%, dhe Macedona si të sa thana që 54%, po, 50%. Nuk është më rëndësi se qëfar shteti mund të ndimoj këto shpytje, a ju kuptoj, a jam gabim nëse them se, nëse parashtroj pytjen se ju ndoshta dyshoni se këto numra rezident dhe jo rezident do të avnojnë në më dyshje ose në dilem ekzekutivi për të kriguar politika të arshme të mira për të gjitha entiteteve, a e keni fjallin këtu? Pikrisht, ashtu është Recep, se të Recep, pikrisht këtu ishte qëllimin, do me thanë që unë e nisa se ne eshim një qarë qasje do këtë politika shtetë, institucionet që i drejtojnë këtë vend, lidhur me numrin e popullsis. Se vërtene 24% jemi banorë rezident, po a do dali kjo 24% do të prevaluaj bi numrin 29.5% që janë numrin e përgjithshëm, real, shqiptarët në këtë vend. Nëse kemi një frymë të re edhe qasje që prej gjithë për fatë keqë, unë tash më jetovan me djumet, se fokusoheshin të ky numri rezident dhe më të përshuar që numri 24.5% se sa numri real të tyre që janë 29.5% edhe pse ato janë emigracion. Jo, një të gjitha ekzekutivin, një të gjitha qeverit, zëtë rëmë kësoti. Kjo ishte brenga ime, do me thonë, që shqipni shteti institucionet e saj, fryma, do me thonë, të pala Macedona, se gjithmonë e kam fjallën që nuk duhet të qasimi ne me këtë frynë, ta shofim 24%, pse duke më njanuar, duke anashkalluar një pjesë të madhe të emigracionit, që 66% të tyre, afër 70% emigracionit janë shqiptar, edhe ato janë qytetar të këti vendi, edhe ato janë shtetas, dhe ne edhim se shtetësia, dhe me thonë, se gjithë qytetar që ka shtetësin e një vendi, pra përshirë dhe Republikës Maqedonisë, i gëzon të drejta të barabarta si gjithë qytetarët, dhe këtu ne nuk gëzon bojmë diskriminim, pra ndaj nuk është e shoftë mirë që ne të fokusuemi dhe të bombardojmë me shifrën 24%. Tjetër që është pjesë e medjave, unë dua një vlerësim nga ju si njëftë të gjitha qeverit, të gjitha ekzekutivit, përfaqësuesit e kështu me radhë. Mos rrëhyk se këtë personë, të gjithë personën që njëftë. Më tregoni se ekzekutivi, kjo qeveri që është aktuale, a mendoni se do t'i përdore për të mirë, për të krijuar, dhe shta me thonë, politika më të mire, më të dobishme për të gjitha etniteteve, si me ndoni ju, po jo... Po, unë desha dhe këtu t'jap një mesaj, do me thonë, pikërisht edhe jo rasisht e nisa me këtë, se shteti, institucionet e ti, do me thonë, duhet të shofim ne se shqiptarët, jo vetëm shqiptarët, po edhe t'i ku me qeret, një qera më dvoglët që janë këtu, po flasë t'ash pikërisht për shqiptarët. Dhe me thonë, jo të tretohen në për institucionet e këti vendi me 24.4-5% sa janë, po duhet të tretohen në numrin e përgjishëm të tyre, 29.5, dhe kjo para qëtë një vlerë, një rëndësi të madhe, se se për herë të parë, shprehet dhe registruat numrin real i tyre në këtë vend. A pse shqiptarët duhet të tretohen me 5% të procesit regjistrimit? Unë këtë dileme kam, pse shqiptarët e këti vendi, si shtet formuës, duhet të tretohen si përqindje. Pytja e dytë, ose nën pytja që du t'i bojt, a mendoni se këto rezultatet fundit të entitë shtetëror për statistika do të mund të hapin debat në lidhe me heqen e
si thëmë përqinëshin nga kushtetuta dhe shqiptarët të zënë vendin cili meriton si shtetë formuese të këti vendi. E pikërisht tash dhe me thonë kjo do t'ishte edhe pyqa më me vend që më vjen, se gjithë kjo debat bëhet për arsye se vetë kushtetuta e ka këtë mangësi, dhe me thonë që në marveshen kornistori edhe gjithë zhvillimi më vonë juridik i këti shtetë gjithë ligjet që kanë dalë, dhe me thonë parashofin kuotën e përqinjës shqiptarët kërkun nuk figurohen si shqiptarë, po figurohen si popullat, 20%. Kuptohet se të vetën shqiptarët janë që e plëcojnë këtë kushtë, janë 20% të cilën këtë vend. A me ndoni se të hapët debat në lidhe me këtë? Dhe pikrish kjo shtronë edhe kërkesën e kohës, sa të pashmangshme, në ndryshimet e arshme që presin të ndodhen, eventuale, pa tjetër krasë, ndryshimeve tjera do tjetë, edhe kjo, ma djenë ratë parë, do tjetë që të hiqet. Pra në vend të fjales 20% pa tjetër duhet të zavendësohet terminacioni shqiptar, sepse tashmë dihet se ky vend është i dyet një kume më të mëdhajt, poblit Maqedonas dhe atyre shqiptar. Dhe ne këtu duhet të hiqet me këtë mekanizm do të më njanohet kufizimi, dhe më thoni, drejta e shqiptar dhe në çdo aspekt. Por gjithmonë duhet të atrejtojmë se shqiptarët janë qytetarë të barabartë, element konstruktiv, element i barabartë, në ndërtimin e gjitha institucioneve të vendit. Mirë, po nuk do të jetë misioni. Dhe kjo është një proces i pashtë një pandalëshëm. Mirë, po nuk do të jetë misioni letë. Po, unë nuk e shof këtë shumë problem, të tregoj drejtën, nuk e shof problem, besoj se ka vullnet, ma gjithë dhe të pala qeter, do të gjithësi mund të quesh një popull përqindjes dhe jo me emërtimin e vërtetë, si që quet, dhe kjo në asë një aspekt nuk qëndran, nuk ka bas, asë në aspektin tjera, moral, logike, dhe me thonë është një, për momentin, u shbërë një kompromis, por të kohë ndrëshon, ne shqiptarët dëshmuan se janë lojal të këti vendi, ndërtojmë bashkërin, ardhëmërin, perspektiven e këtisht, po bashkë me Maqedonasit, ma gjithë duhet të theme edhe një element se ne shqiptarët kemi pas situata kur më tepër kemi kontribu për rojqen e integritetit dhe sigurisë të këti vendi, se sa vetë pala tjetër, dhe kjo është një fakt të cilin nuk mund të mohojmë dot. Zërë Maksud i rëkthejmi në aparatët që paralimerova në kundes, në kuvend ka filluar debati për ndryshimin e kodit zëdhor, në lidhe me ndryshimit e kodit zëdhor, debati cili ka shkaktuar, të themi, shumë debate dhe dilema dhe ndarje në spartive të politike, sa i përket se cili është modeli më i mirë zëdhor. Partit politike, si që e pati dhe jo në kuvend, javën e kalumë, ka thotë se janë me mendimet e darat, i kush lip 1, 3, 5, 6, dhe këshme rratë, por para se të futim në brendësi për të biseduar, shumë shkurt dhe shumë sakt, më interesën cili është mendimi juaj për dëshiren e kahmoqme të politikanëve për të ndryshuar modeli zëdhor. Shëri, duhet të themë gjdoherë se kodi zgjedhor, ligji elektoral i një vendi përherë ka qenë çështje e ndryshimit. Seher është ndryshu rotacioni politik, ne kemi pas seher rotacion politik, seher një parti politike ka marrë pushtetin, një nga çështjet më të rëndësishme që ka pas target për të ndryshu ka qenë kodi elektoral. Jo vetëm tash, po kjo ka ndodhë edhe në histori. Historikisht, që në historia politike e shteteve, po arët pandyshe edhe këto në apsirat tonë, gjithmon ka të regu se partit në pushtet ka ndryshu gjithmon kodin, shpeshere ka ndryshu kodin elektoral. Gjithmon duke përshtat për interesat e tyre. Dhe kodin elektoral shpeshere ka ndryshu o për interes të partive politike, o për interes edhe që ka pas për qëllim të dopsuaj edhe kombe qera, edhe etni qera. A më të rekoni pëse të... Por edhe përkacit religioze qera, ose pakicat komptarëshimit, gjithmonë, kjo ka qenë misioni, targeti i ndryshimit të kodeve elektorale. Po ka një bishë që themin e popullor që ka një prapavin në lidhe me këto propozit ndryshimit. Më të rekoni pëse kjo që është aktualizohet tani? Pytje ose dilema që ka mune, a është përshkak të thirjeve të shumëta se mund të nëndodhin zirët e parakokshme parlamentare dhe partit politike tani, po vrapojnë me të madhe të shofit dhe me cilin model zëdhor do të përfitojnë ma shumë, si që thati dhe ju, paka shumë në informin direkte, do të përfitojnë ma shumë deputet, apo po e të fjallë se me të bërtet ki modeli aktual zëdhor, me 6 njësit zëdhore, nuk është i përqashëm, nuk është i dukur, si me ndoni, pse aktualizohet kjo qështë? Shri, tash kjo iniciativa e fundit për të ndryshu kodin elektoral, tash me dim se vjen prej partive të vogla, etnik, prej partive të vogla,
që i përshtesin e partit etnike të vogla këtu në Maqedoninë e Veriut, por duhet të them se këj propozim, do me thonë këto parti që kërkujnë një Maqedoninë e Veriut të ndajnë vetëm e një njësi zjedhore, disi, si mas bindjeve të mija, nuk e shoh pozitiv. Pse nuk e shoh pozitiv? Për arsye se që një edhe këtë gjithë, asë nuk kemi në asë një model perfekt i darë të zjedhjeve, asë një kote elektoral në botë nuk mund të jetë i darë. Por që të drotë gjithë më shtërët pyqa, cilin mund të kemi më të afërfin, më të parafër, pak më objektiv që të të shprejë vërte vullnetin e qytetarëve në institucionet e shtetit, që vërte pushtetit të të shprejë legitimitetin e pushtetit, më realë, që vërte pushtetit cili do të dalin atë zjedhë, do të jetë realë, do të shprejë frimën e shumicës e qytetarëve të një vendi. Kjo është gjithmonë politika, sidomos që duhet të vinë shprehje me njësi zgjedhore. Tash, ky propozim që vjen nga partitë e vogla, në radhë para ato maqedonase të vogla, disi e shoh me skeptizëm pak. Pse e shoh me skeptizëm? Për arsye se shihni partitë e vogla mund të përfituen vërtet në një njësi zgjedhore. Cila është e mira e njësi zgjedhore? Shihni kur shteti është një njësi zgjedhore, është përparësi, është ana pozitive ajo se vërtet vjen shpreh demokracia më e mirë fill. Çka do të thotë kjo? Që vërtet u jep ti mundësi gjitha partive politike që hyn në garë, shpirtin garus që kanë për të fituar pushtet, për të marrë pjesë së paku 1-2-3 mandate të deputetëve, të jep hapësi, ta bëjnë, të arrijnë këtë. Por kur shteti, domethënë, ka një njësi dhe lejon në garë të hyn më shumë parti politike, o kemi edhe të keqen e saj, cila është e këtë qarë se një mund krijojmë institucione jo stabile në këtë qytetë. Po që se një japin mundësi që shumë parti politike marrin spakun ka një deputet të hynë ato në parlament, ma gjë kërkesa e këtyre grupeve të partive politike që totë mos kënë të bëjmë Maqedoninë e Veriut me një njësi zgjedhore dhe pa prak elektoral, pak absurd më duket për arsye se ti lejon çdo element. Ma gjë edhe elemente të rrezikshme mund që t'japish hapësirë ty dhe për të në parlament. Dhe për radikalizimin e kuptim që e... Ajo në paracet, po. Qa dhe shatë të them se... Këtë sistem... Propozim të rushimi, me një njësi zgjedhore, me falë që në të presë, po. Asi non, ti bina shkot, profesor, asi non, për t'ja hedh blokut shqiptar, ose jo? Po, unë da e bindjen se vërtet vjen nga partit politike Maqedonasë të vogla, por rrezikun më të madh e shoh se ky propozim gjen mbështetje, gjen një frymëzim edhe të vetë partit Maqedonë, ratë partë e vëmëroja, do me thonë që e mbështesin, por dhe lesë dhe mëja nuk është kundër. Shemi, po ta marrin të ashtë qemi të sinqertë, të ashtë që më tepër në bënë skeptik edhe registrimi që u bëjë popullsisë, gjithë që dole rezultate cili. Po të kryohet Maqedonia me një njësi zgjedhore, do me thonë, një kur e dim se pjesa dërmuese e shqiptarëve një kemi në emigracion, si thash 66 ka dalë statistika se e tyre janë shqiptarë jashtë. Ti do me thonë shqipni kur në këtë, në Maqedoninë, do me thonë, në një njësi zgjedhore pesha e votës së shqiptarëve do të dobësohet. Do thotë se partitë politike shqiptare do të jenë vigjilent në lidhje me këtë një njësi zgjedhore. Do të dobësohet, pa tjetër do me thonë, një rastisht, pala Maqedonase, sidomos vëmëroje, por dhe LSDM-ja e mbron propozimin për e Maqedonisë që tjetë njësi zgjedhore. Jo rastisht, pse sepse ata e shohin se me numrin e larguar të shqiptarëve në këtë vend, si të tash pak, ma herët, shqiptarët do t'jenë humësit më të mëdhej. Do të dobësohet, do të goditet pesha e votës së shqiptarëve në zgjedhje. Dhe kjo është mos evident, dhe këtu faktori politik Maqedonë ka pa. Ne gjithmonë më përpara kemi menduar vetë kam qenë iftar, duke nisur nga aspekti i demokratizimit të vendit dhe shoqërisë, që të hapim hapësi më shumë subjekte politike të marrin pjesë, ta krijojmë Maqedoninë me një njësi zgjedhore. Po jo t'ja hedh. Por gjithë situata po ndryshon, çështjet demografike janë faktori që imponojnë edhe çështjen e rregullimit të njësisë zgjedhore. Ne jemi shqiptarë që çdo ditë emigrojmë, më shumë se gjithë ata që kanë tjera. Dhe kjo do na dëmtoj ne më shumë. Jam sigurt se liderët e partive politike sigurisht na dëgjojnë. Edhe e ndjekim intervistën me Treoni se sa deputet mund të humbas bloku shqiptar, partitë shqiptare me një njësi zgjedhore. Tash edhe kjo nuk mund të thuhet sakt,
nuk mund të thuhet për arsye se kjo kërkon një kalkulim statistikor, matematikor, të cilin duhet ta bëjnë ekspertët. Dhe unë ngrej dyshimet e mia se si partitë tona politike, se cila del me opsionin e vetë se sa nëse i zgjedhore duhet këtë vendishin, edhe kjo është një çështje mjaft shqetësuese. Kjo nuk mund ta dim sakt, vetëm e marr në përgjithësi, jemi shumë të sigurt se me një zgjedhore do të dëmtohet mbi të gjitha pesha e votuesve shqiptar. Pse? Sepse ato i kemi jashtë të shtetit. Edhe pse janë shtetas të këtij vendi me të gjitha drejtat e tyre, por ato nuk mund të jenë pjesë e procesit zgjedhor. Dhe me këtë do të ndikohet drejt për drejt te dobësimi, paksimi i mandateve të deputetëve shqiptar. Kjo mësë është evidente dhe faktori, Maqedon besoj se e ka pa mirë këtë element dhe jo rastisht mbron, qëndron, pas propozimit të partijet politike Maqedonase për ka bërë Maqedonin me një si zëvore. Tani, sigurisht që ne këtë që bisedojmë tani, sigurisht e partijet, lideret e partijet politike e kanë diskutuar këta, nuk është, ndoshtë për opinion, jo është pak, të themi sekret në Thojza, edin këta pjesë. Po ju në këtë formë, si që është i propozuar, propozim ndryshimi për me një vendit të shëndërot në një si zëvore, më të regoni, a është hap drejt demokratizimit të shoqërisë, apo janë për të ndarë, të themi, për drejtë ndarjeve të reja etnike, apo edhe politike? Të shini tërë, janë dy qështje të ndryshme. Unë jam, si thash, unë jam i thari demokratizimit shoqërisë, që t'uapim më te për apsir, gjithë partive politike që kanë shpirt garus, dhe ty një zjeve. Po në këta formë, si qështë? Po do të shrojmë, pa të shrojmë qështje që cilat mund t'jen pasojat. A jemi njetë si shtetë pregaditur për momentin që të zbatojmë një njësi zjedhore? Qarve është e meta e kësaj modeli zjedhore? E meta është, si qëta shërë e majerët, se një me këtë nuk kryojmë institucione stabile, aqë më tepër, ku një jemi dëshmitarë në këtë vend, në periodën e fundit qeverisjes, si da mos viteve të fundit, me krizat, turbulencat politike, të cilat ka kalu vendi. Rreziku i rëmjes e qeveris para 2 muajsh është një fakt i fundit cilin ne nuk guxojmë, do me thonë, letë të kemi të partit të shumëta, parti individ brenda parlamentit, cilat për x arsye ato mund të dalin jashtë vijës parimore se si do të ndërtojnë institucionet e vendit, të ndërruhet stabiliteti politik, kushtetues i institucioneve. Ne mund t'i shembim shumë lehtë. Këtë opinioni u prunë u ti se brenda 2-3 ditve a do kemi në qeveria, do bi qeveria ose jo. Kjo mund të nëndodhe në gjithë sekundë. Pra ndaj, për momentin, për kunder demokratizimi që ofranë më te, për do në thonë sistemi, me një njësi zjedhore, neve në duhet të ndërtojmë së paku institucione stabile. Ndërtojmë së pari institucione stabile, pastaj të ndërtojmë sisteme më demokratike, sisteme më liberale, ku qëtarët do të kenë mundësi shumë parti të garuin marrin pjesë, por do të themon të ndryshuaj një vedije, një rritje të vedijes pak më të lartë, politike, në ndërtimin dhe funksionimin e institucioneve. Ne nuk do të rezikujem funksionet gjdo moment, sepse shteti ka politika globale, parimore, të rëndësishme, shtyllat cilat ne nuk guxojmë të devijojmë lehtë. Zotri Maksuti, për të qenë më qartë... Për cilat shpesh ne bëjmë në rrezik në buzë të rrezikimit të tyre. Për të qenë më qartë për opinioni, të përsëritim, partitë vogla maqedonase kërkojnë që vendi të jetë një njësi zgjedhore me modelin proporcional pa prakë zgjedhore. Aleanca për Shqiptarë nga nga tjetër kërkojnë të jetë njësi zgjedhore. Revizia Besë nëse nuk jam gabim 3 njësi zgjedhore. Nga nga tjetër BDI-ja është e mendimit se 6 njësi zgjedhore është modeli me i mirë, me i përshtatëshëm për ta, dërse unë ju pysë me që se thamë se këtë njësi zgjedhore ka shumë prapavija të themi që mund të shkojnë në bloku, të bloku shqiptar, më të regoni se cili është modeli më i mirë zgjedhor që duhet të shpërndanë votat e qytetarëve, në veçanti votat e shqiptarëve, si është më mirë të shpërndanë votat e qytetarëve në 1, 3, 6, 8 njësi zgjedhor. Shumë, vetë fakti se subjektet tona politike se cila vjen me propozim e vetë, kjo dhe me thonë, nuk është në regu. Pse? Shini, vetë Besa vjen me 3 opcionin me 3 njësi zjedhore. Aleanca vjen me opcionin me 8 njësi zjedhore. BDI-ja vjen me opcionin, kjo është aktual, me 6 njësi zjedhore. Pri këtu, ne duhet të shumë se diçka me partit tona politike shqiptare nuk është në regu. Pse? Sepse interesin e tyre
primare kongoj interesin partijak, që duan të përfituen si subjekt politik brenda modeleve cilat i ofrojnë ato. Dhe unë do të them mendimi im është kjo një qasje gabuar. Pse? Sepse partijet politike duhet ulen në interes të përbashkët, duhet gjenë një kompromis, ato duhet të ofrojnë një tryes të ekspertëve, të tre partive, dhe të gjenë cili është modeli më i mirë, jo për interesat e tyre në radhë parë, po se po, politike të partive, por në radhë parë të shqiptarëve, si etnikon, që mos dobësohet pesha e votës të mirën rekomandimet. Dhe ato, qka është e keqja, regjohë nuk e shohë, as pak nuk e di pse qka është e keqja. Pse ata nuk mund gjenë vullnetin të ulen të tre subjektet politike dhe të gjenë një gjutë për bashkët se cilje dhe ishte modeli më i mirë. Një duhet qojmë edhe trendet e zhvillimit demokracisë. Qka për ndodhë me populatën shqiptare, në shenë se zhëdhi braktisë. Në kam edhe një dilemë të... Cili do të ishte sistemi zgjedhor që kjo braktisja e tyre, që për fakt të ketë jo me dëshirën vullnetin e tyre, po si braktisja që vjen nga diskriminimi, do me thonë, për fakt të ketë nga jo integrimi i tyre në institucionet e këti vendin, mos pasja e mundësisë, ato gjenë rrugën e pa dëshiruar, ikin në gurbet. Dhe kjo gjithë tashmë, ikja e tyre pa dëshiruar, e pa vullnetshme, tash ne e shiko në përmjet ligjeve të cilat i nxjerrin, në kodin elektoral marrin dhe sulmojnë pikërisht ato. Ato ikën pa dëshirën e tyre, ne e s'mund të spaku me darin si me kodin elektoral të sjellim që do të cenujmë ende më tej të drejtën e tyre që të pasur të gëzojnë të drejta që i takonë. Që dyshimi im brenga ime është se do të fillojmë të ardhmen të shihet me një kritikë, ky regjistrimi do të ketë refleksion, unë për fat të keq po shoh jo pozitiv kuptimin e asaj se do të shihet vetëm si panor rezident që janë 24.4% dhe kjo do të jetë fryma, sepse thonë kjo është numri real që jeni ju këtu dhe kjo është shifra mbi cilën ne duhet të mbështetemi institucionet dhe për fat të keq kjo do të ndikojë negativisht, në përfaqësimin e tyre në institucion. Partit në pushtet kanë thënë se për të ndryshuar modelin zgjedhor do duhet njëherë paraprakisht konsenzus politik. Dhe nga ana tjetër kanë thënë se nuk mundet të ndryshohet modeli zgjedhor pa konsenzus politik dhe do duhet të ulin ata. Po pyetja është pse këto duhet, pse partitë politike duhet të debatit të zhvillohet midis partive politike në vend të jetë në kuvent, të jetë para kamerave, të jetë siç e thatë edhe ju. Të merë parasysh rekomandimet e OSB-në, Zoti Hajrit, vendeve tjera evropiane, të shifet modeli me i mirë, si është atje, si është këndej, e kështu me ratë. Pse duhet atin të dakordon vetëm ata krujt put, po kush interesi këtu, si që tham interesi qytetarve, mos hupen votat, se sërish këthejmi të përqindja. Po pikrisht edhe këtu e nisëm me pyqen e fundë të debatin, se dhe në thashim një besa del me tre njësi, alianca me tet njësi, BDI-ja me 6 njësi, BES-a arseton vetë vetën që para qëtë 3 njësi, sepse gjë njësi do të ketë nga 20 deputet, dhe mbrenda këtyre kësa njësije që maksimum fiton 20 deputet, ma letë do të mund të përfituj ma shumë mandate, kuptohet deputet shqiptare. E ka fjallën, unë e shoha se BES-a e ka për qëllime partijake, do me thonë aty ku e ka elektoratin e vetë, mund të fituj më të për mandate si parti BES-a. Ta marrim aliancën, ajo para qëtë, shqipni me tetë njësi, të më thonë, ha, pas delë se kjo është interes në bitë gjitha partijak, ingu është partijak, për të fitu vetëm si partijak. Ju keni një ide? Dhe thotë, mbështetjen e saj e ka thotë, këtë e ofrojë si opcion për hirë të zhvillimit rajonal. Të më thonë, me ndarja e Maqedonisë së Veriut në tetë njësi zgjedhore, më letë do të zhvilloj, do të mësoj zhvillimin rajonal dhe me këtë, më pak do të diskriminohen shqiptarët ku janë shumë isë në përgjësi. Ju kene një mendim cilë është në një mirë, një tre, gjashtë? Nuk më mbush mendjen plotësisht. Një thamë se nuk është. Mendimi BDI-së është gjashtë që ka qenë dhe rrisot. E tash edhe kjo unë kam dilemat e mija, sa është vërtet real, po besoj se në raport me këto të dyja mund tjetë disi ma i real, ma objektiv. Pse? Nuk e them për me gjashtë nuk du të favorizoj, sepse me gjitha duat të them se interesin kombëtar, unë si profesor, se ne jemi profesor, dhe me gjitha ne e kemi detyrim moral, të themi interesin kombëtar me gjitha, pastaj çështje partijake, politike, janë se kujt i konvenon, kujt nuk i konvenon, po qëndrim morali jonë, digniteti jonë, si profesor, dhe në që se pretendojmë si intelektual, të pa marë të themi të vërtetën, dhe e vërtetë është se partit politike dhe gjenë një gjuhë
të përbashkët. Cilët dhe tishtë modeli më mirë, jë të apin opcionet e tyra. Ato dhëtë të ofrojnë ekspertët e tyre, të gjeni konsenzus dhe dalë me një opcion. Sepse interesi primar dominon, prevalon, bi interesit e tyre partijake. Ta që i ke modelin aktual me 6 njësi, unë kom pas pak skep më herët, sepse kam mendu se nuk reflekton vullnetin real të shqiptarve në këtë vend, në mandatet, në numrin e deputetve që duhet të fitohen në kuven, po në zidhët e fundit të regon se ma ndryshoj mendjen se këj model ne e fitohen poshtu me 6 njësi, në zidhët e fundit fitohen 32 deputet. Ashtu, shqimit prej 22-3 arritëm në 32-3 deputet. Qka të regoj këtu? Këtu të regoj se nuk është vetëm në shpreje ndarja njësive zjedhore, që është një kusht shumë i rëndësishëm, por është me rëndësi edhe dalja e subjekteve. Shemi, pse fituam e 32, se ishim më të menqër, se ishim më të organizuar, se ishim më unik? Jo, ne ishim shumë të përqa, ne morëm pjesë me shumë subjekte, por fati ju në këtë ratë ishe se të pala tjetër, pas, përveç dy bloqeve që vazhdimisht kanë kandiduar në zgjedhje, u paraqit edhe një forcë tre, një parti e vogël, e majta, me Apasjevi në krye, dhe ajo, si mas bindjes time, përqau votën të Maqedonasit. Shqimni, përqarja e votës, do pëson zvogluan peshen e votës të pala Maqedone, në rastin konkret. Apasjevi dëmtoj peshen se u paraqit. A me dojtë se me a nuk ramëson si neve regjo kjo, a nuk është kjo një filozofi shumë e thjesht për subjektet tona politike, që ato së paku të dalin me dy bloqe, jo me 5 parti që dalin zgjedhje. Po, me dalin me dy bloqe, sepse demokracia nuk lejon një subjekt të vetë. Demokracia gjithmonë lejon të kemi një alternativë. Atëherë, pse ne jemi se zbatojmë një tim princip? Në zgjedhje paraqitemi dy subjekte me dy bloqe. Të gjitha 5-6, le të krijojmë 5-6 parti, ok, nuk i ndalem. Por le të bashkohen në zgjedhje, le të krijojmë dy bloqe. Është misioni i pamundur. Edhe kjo do ta mbrojmë peshën e votës, me këtë do të rritet. A mendoni se bashkohen do të bëjnë? Do të rritet numri i deputetëve shqiptar në parlament. Po që se ne gjen forca për të bashkuar. Modeli i fundit është një dëshmi se si fituam ne 32 deputetë. Pak më parë përmendet pjesën e rizikeve për një njësi zgjedhore, do se unë ju pyet sepse edhe shpesh e kemi dëgjuar edhe ish-kryeministri Zoran Zaev dhe disa përfaqësues të tjerë ku kanë thënë se rriziku me një njësi zgjedhore, një nga rreziqet për që mund të sjell një njësi zgjedhore në Republikën e Maqedonisë së Veriut është që me këtë model mund të futen struktura radikale në parlamentin, e Maqedonisë dhe të pengoj proceset eurointegruese. Se ba përmendet e pak ma erët, pak pri... Pikërisht, tash, pikërisht, ajo, kur ti e kryon Maqedoninë me një si zjedhore, dhe o shumë me rëndësi pragu zjedhore, a do të kemi, a do të përcaktojmë pragu zjedhore, a do të caktojmë 1%, ose 2, ose 3, ose 5%, kjo është shumë me rëndësi. Në që se e bëjmë një ashtu si kërkujnë tash, dhe me thonë, partit dhe vogla pa prak zjedhore, një Maqedonia, një njësi zjedhore, pa prak zjedhore, kjo do të ishte një kaos i vërtet, do t'jetë që një mundësi, qarë do që subjekti të hynë një jetën politike, të hynë parlament. Në më thonë, eksisto riziku, se... Pa tjetër, po unë do të temë se atë deklarat nuk e kanë bërë, duke unë njësë ka elementet radikale, por këtë deklarat me siguri partit e fuqishme e kanë dhënë, duke mbrojtin, duke pa mundësuar, që të kryuat një njësi zjedhore, por me argumente të tjera për ta mbrojtë vetë vetë në të resim të tjera. Aktualisht, kështu është situata. Dhe më thënë, lësë dhe më dhe pëmërosi, dy parti më të mdoj Maqedonëse, kanë deklarativisht janë pro propozimit të që vendit të shëndërot në një njësi zjedhore. Vëmërë dhe pëmëne, akuzën lësë dhe mëndë, se në dyshon praktikisht në sinqeritetin e vullnetin e sinqert të LSDM-s për të ndryshuar modelin zgjedhor në njësi zgjedhore, madje akuzon shpesh dhe thotë se LSDM-ja në qovë se ndryshon modeli zgjedhor, fillon të themi dhe vazhdon debati më serios për të ndryshuar, LSDM do të futet në pazarliqe politike për të arritur qëllimin e tyre që në fakt nuk është një njësi zgjedhore. Dërsa unë ju pyes tani juve, kush është si do të bindet BDI-ja si partner më i madh i koalicionit, që të ndryshoj mendjen, që të mos jetë 6 njësi zgjedhore si që mo janë deklaruar. Kjo është pyetja, dhe me thonë, gjithë ki muhabet cilët sërishke BDI-ja. Si do të bindin BDI-në, partnerat e koalicionit, si do të bindin BDI-në, se 6 njësi zgjedhore, aktualisht nuk është i mirë. Unë nuk besoj, qivni, nuk besoj partner të koalicionit, ta bindin BDI në këtë rast,
ndaj mendimin se jo. Për fakte të cilat përmenda më herët se qartë. Të gjithë e dim se po të e bojmë maqenim, po e përsëris edhe njerë me një njësi zilore do të dëmtohet në radhë par pesha e votës shqiptarve, gjithande pa mërë parasysh cilës parti janë ato, sepse ne jemi në emigracion. Nuk do të lejojë për dhe jesë pasmish. Ja, nuk besoj të lejojë sepse do të bojë një dënim kombëtar në aspektin e përfaqësimit të deputetëve, janë shqiptarë në parlament. Nuk besoj. Unë do dëshiroja, si thash, të gjejmë një kompromis, të ulen forcat partitë politike të ulen një interes përbashkë dhe gjejmë një model, cilë do të ishte modeli zgjedhor. Shënjë, asnjëherë, edhe historikisht, asnjëherë modelet zgjedhore nuk kanë qenë perfekte, si thash e gjama herët. Ma gjë po të marim historikun e ndërtimit të shteteve, ma të zhvilluara, ta marim Anglinë. Historikisht në shekuj Anglia ka bërë reforma, edhe e ka mbyllë në vitin 1948 dhe në vitin 1949, një me një vit pas, kanë dhënë disa akte juridike që quhen aktet e përfaqësimit qytetar, Representation Act People, dhe me thonë 1948 dhe 49, me cilin ata e ka rrugullaksu njëre për gjithmonë dhe e ka mbyllë çështjen e modeleve zgjedhore. Edhe ne e duhet përpiqemi si shtetë, që në ne çdo rotacion pushtetin, çdo mandat të ri pushtetit, politik, ne e bëjmë e hapin kodin zgjedhor. Ok, është kategori shumë e ndryshueshme, është çështje që vërtet ka nevojë ta ndryshojë. Po jo, duhet t'i ulemi dhe ta ndryshojmë njëherë dhe po them mirë këtë nuk që mos merremi vazhdimisht me kodin elektoral, të gjejmë zgjidhje adekuate që i ka i duan Maqedonisë. Jo ta mbrojmë për interesat të ngushta. Zotë Maqedonisë, nuk ju habit fakti se për shembull partitë politike bisedojnë për 1, 3, 4, 5, 6, 8, 1 sezore, nuk bisedojnë për shembull për zvoglimin e numrit të deputetëve për lista të hapura. Ende nuk kemi arritur deri në këtë. Pse? Çfarë? E pikërisht, një çështje tjetër që është më e rëndësishme se kjo, on do të thoja dhe kjo iniciativë tash që ka paraqit për ndryshimin e kodit elektoral të fokusohet në një çështje shumë më tjetër më të rëndësishme, cila bërjes e procesit zgjedhor me lista të hapura. Pse të vendosin një kriter të ri, domethënë listat e deputetëve të jenë të hapura. Qytetarët çka nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton që qytetarët në listën e ofruar të kandidatëve për deputet të çdo partie politike jo më të fitue si pas numëri rëndorë, po qëtari drejt për drejt të votue kandidatin që a e dëshiran. A i fundit list, mund dalë e parin list, mund të fitue më shumë vota se a i që është rështu po ne, i parin list. Po ne, e dim se të praktike dhe të rishë në kjo është një kërkes e demokracisë, është një kërkes shumë e rëndësishme. Pse të në shumë e rëndësishme? Shumë e nevojshme. Pse? Sepse ne mjaf më shimit vërtet do të abe mundësi të vinë kandidat me profil, me integritet të mirëfillt. Të deputetit, që do të ketë vërtet nivelin e deputetit që do të përfaqësojë denjësisht qytetarët në parlament. Jo më deputet të dirigjuar, mos të shumë lojal, mos të edhe servil të partive ose më saktë të liderit të partive. Dhe shini, kjo është shumë çështje e hapur e gjithë. Ne duhet kemi lista të hapura. Kjo është që desha të fokusohem më tepër së paku që duhet ta bëjmë këtë. Pse nuk e kanë futur këtë në partitë politike? Nuk e kanë futur sepse liderët e tyre preken nga kjo çështje, humbet diktati i tyre dhe kjo është një çështje e dëmshme. Po i thashë se këto votohet për lideri i partisë, është populli. Populli, parlamenti shpreh vullnetin, artikulon vullnetin e popullit qytetarëve, shumicë paku. Si do të vinë shpreh kur ti, si do të vinë shpreh kur ti je detyruar të votosh një kandidat cilin nuk e dëshiron, cilin ta ka imponuar një autor që një njerëz më shumë aq interesian, Kim Hubbard ka thënë se çdo qytetar dëshiron të votoj më të mirin, por që do kur nuk e gjen në mesin e kandidatëve. Dhe më thonë, qytetarët duan, por kotë nuk janë ato që duan në listat e votimit. Dhe ne duhet të përmisun këtë gjenë gjë. Kur jemi duke biseduar për modet? Duhet të rrisim i dignitetin e deputetit parlament. Që një shorë parlamenti kemi regjo. Për fatë keqë, ne kishim strukturën e parlamentit me njërë pas komunizmit, në fillet e demokracisë së këtij vendi. Më besoni se atëherë deputetët kanë qenë shumë me integritet, shumë me nivel, të gjithë opinioni, debati në parlament ishte shumë i rëndësishëm, shumë zgjonte interesin të dëgjojmë, sepse vërtet kishte personalitete që hapnin debat, shtrojnë çështjet shumë shtruar. Sot askush nuk shet debat në parlament.
askush nuk zgjon interesim, sepse të gjitha të deputet, shumica e tyre janë zgjedhur sipas kriterit lojal vetëm të liderit të partisë. Po që kjo e ka zbehë krejtësisht peshën e deputetit dhe të parlamentarisë të përgjithshme. Ata propozojnë, qytetarët i votojnë, s'kanë dhe qëtë. Ne jemi shtëndru në shtetë të partive politike, mësa shtetë të liderve të partive politike, dhe ato vendosin për gjithë shka. Për dëmbëmë debati i lirë parlamentar, mandati i lirë përfaqësues i deputetit, është reduktuar, është cenuar në minimum. Dhe ne pa tjetër duhet ta përmisojmë për gjithë. E tjeni si qëtë kanë për eshtime? Jo çdo kush mund zihet bartës si pushtetit publik, të larta, të funksionet larta, po vërtet duhet në përmjet sistemeve zhjithore të ame mundësit që njerëzit të kenë mundësit zhjithin, më të mëmbesoni se njerëzit do të zhjithin qytetarët, kandidatët, ne si pengojmë, më me perspektiv, më me integritet, më që kanë dignitet profesional, moral, komtar, ne të ofrojmë zotëri Maksudi, ne si pengojmë, të pak të nune dhe ju nuk u pengojmë. Jo, nuk i pengojmë. Unë e kisha fjallën, të gjitha këto fenomene, dukurinë që shfaqen jetën politike, regjot, të një shteti vine dhe si rezultat i zgjidhjeve ligjore që bëjmë. Sepse jam i kufizuar. Sepse ligji është një teren që u e papësirë. Jo, kuptoj. Frymave tre janë politikë. Kur jemi duke biseduar se jemi limituar me kohën, a kam edhe 2-3 pyetje deri në fund, kur jemi duke biseduar për ndryshimin e modelit zgjedhor, nga ana tjetër e kemi edhe këtë të themi rezultate, dilema që dalin si paso e rezultateve të publikuara kështu me radhë, nuk mundemi të pa ju pyetur rreth asaj se a do të mbijetoj kjo qeveri në këtë moment, në këtë qeveri deri në fund të mandatit, apo ka gjasa reale që të na ndodhin zgjedhjet e parakokshme parlamentare, si që shihni ju, më tregoni drejt, si analizoni këtë pjesë? Po tash këtu ne tash kemi kriju traditë se pushtetin të mos e çojmë deri në fund, të mos e konsumuaj mandatin 4 vjeqar, gati ratë, kote e fundit të bënd dekada, po hym dekada që qeveria nuk e përfundon mandatin. Jo, si që shqip një refanat. A që në detë, kur ne kemi pas edhe kriza politike, të thella, të shpeshta, në këtë vend, edhe kemi krizat, si rezultati mos zidhës, dhe më thanë endhe të problemet të maqenisë veriut me shtetet që një me Bulgarin, edhe një nga këto mund të jetë edhe kjo aspekt. Do më thonë, zidhja ende e problemeve të këti vendi, sidomos që kemi me Bulgarinë, fqinje. Edhe kjo mund të ndikoj që të kemi që kënë zidhjet parakoshme. A i minimëroni shkacet eventuale, në thojtë, cilat mund të qojnë dhe zidhjet parakoshme? Pashimi, po të marim në përgjësi, Bulgaria pa mdyshën se është një nga faktorët e rëndësishëm. Pastaj, vetë situata ekonomike, mirëqenje, kemi krizën, ja kemi pandeminë. Ne nuk mund të lëvdohemi se kemi kalu me pandeminë në njërën më të mirë të mundshme. Kemi përballë me krizën e pandemisë. Kjo ka qenë një problem tjetër, tani kemi problemet edhe të sferën ekonomike. Krizën energetike, ekonomike, rritje e produkteve. Të gjitha këto pa më dyshje, dhe me thonë, qënë që kjo qeveri, aq më te për kjo kryeministër duke mos pas, dhe me thonë, një bagazh politik, një legitimitet të fort. Është i vetmi kryeministri i cili është në vendin e vendit të kryeministrit, i cili nuk është ballafaçuar me popullin në zgjedhje. Pikërisht, po këtë desha të them, domethënë se ne kemi një kryeministër aktual i cili nuk ja dim forcën e legitimitetit të tij në popull, ai nuk është i testuar. Ai më tepër është në mënyrë si e emëruar aty se sa që është ka arsye rezultati legitimitetit të tij në bazës mbështetjes që kanë. Do të ka qetar. Do të ka qetar. Kjo është një argument tjetër i fuqishëm sa nuk mua do të testohet demokracia pa të testuar nuk lejon let të qeverisë së gjatë. Tani, dhe kjo është një faktor tjetër. Në lidhje me zgjedhjet parlamentare ka edhe një shtesë e cila edhe Pavle Trajanovi, i cili është një nga propozuesit e partive të vogla për një njësi zgjedhore, nuk përjashton mundësinë nga ajo që pash në deklaratën e fundit, ka thënë se nëse nuk arrihet marrëveshje për një njësi zgjedhore, unë do të iniciojë faj, do të iniciojë zgjedhjet e parakoshme parlamentare ose në fakt do ta prishë qeverinë. Për atë arsye pyeta, a mund të ndodhin zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe sa mund të mbijetoj kjo qeveri? Po mirë, ato janë tash, ato janë kalkulime, partive politike, lojra të cilat përpiqen të bëjnë presion, të arrijnë qëllimet e tyre, gjë që dhe janë lojra të cilat janë të koordinuara me subjekte tjera politike që mund të vinë në shprehje, dhe nuk du të hy shumë këti aspekti, dhe më thonë, të kalkulimeve, makinacioneve, partive politriqeve, truqeve që i bëjnë ato, nuk do shumë të hynë në debat, sepse këta janë çështjet politikës ditore, me qëllime shkurtra, marrjen e pushtetit sa më shpejt. Dhe kjo është pjesë e garës, shpirtit garus vetë partive politike që e bëjnë.
dhe ta bëjmë në kontinuitet. Po ne jemi këtu, domethënë, këtë emision që më tepër të fokusohemi në aspektin tjetër, domethënë, po, në prizmën ngërlidhen. Si e vlerësoni ju punën e drejtëtarëshme e kësaj qeverie? Si e vlerësoni punën e drejtëtarëshme? A jeni të kënaqur, cilat janë, ta themi, që marrën përgjithësi ato elementet që thash, domethënë, që ne ende nuk arrim ta zgjidhim kontekstin me Greqinë. Ne me pandeminë nuk kaluam mirë. Ndërsa jemi një nga vendet që më shumë të goditëm me pandeminë, marr numrin e vdekjeve në raport me numrin e popullsisë. Gjendjen ekonomike as pak të mirëqenë që e kemi. Çdo ditë më tepër vendi hyn thellohet në krizë ekonomike. Emigracioni, si që thash më herët, në rritje, një fenomen shumë shqetësus. Sidomos, politikat e shtetit dhëtë dalen teri njët, a i shteti, instituciones e ti dhëtë gëzohet ku njëri shkon të roket të ndalet të punsohet në vendin tonë. Dhëtë të gëzohet qdo i rikur, jo dhe me thonë të silet me qasët diskriminuse, mos përfilit të tyre dhe ato braktisen si mundësi për... Disa për... Disa prej partive politike shqiptare kanë zgjidhur liderët e tyre, kanë pas kongrese kështu me radhë. Nuk do t'ju pyes në lidhje me rizgjedhjen e tyre në këtë drejtim. Shqipët, se do shtetë edhe ju e thatë, faktikisht e thatë në se në pak e shumë edhe të përgatitën për një atmosferë të themi të zgjedhore, por cili do t'ishte, të themi, cilat janë sfidat e shqiptarëve, cilat të bloku shqiptar, ku duhet të fokusohen në këtë periudhë? Çfarë duhet të bëjnë? Çfarë duhet ju apelojnë? Çfarë duhet ju thoni? Tashu, mesazhi im është që ato spaku jo shumë parti politike të gjenë kurajon, të bëhemi spaku dy ploqe politike. Ajo nuk bëhet, e dini jo. Ja, okay, kjo është qëllimi, kjo është detyre ime që ta them, ta kërkojnë opinion, vazhdimisht. Pa tjetër e kam, regjon, sepse ne si të përqarë, ne edhe ashtu jemi elektorat, që jemi 24.5% jemi në vend rezident, 29% po i kemi jashtë. Ne edhe ashtu një elektorat i vogël që kemi mbet 200.000 votues, dikon paravërsisht, plus minus, po them, ne si guxojmë ta rrezikojmë edhe më tej ta përqajmë, ta zbehim këtë elektorat që e kemi. Ne pa tjetër do të gjenë mekanizma që spaku të blokot të ndajmi në dy bloqe. Këtë modele kemi edhe të vetë pala Macedone, me shumë respekt që arrim ta bëjnë këtë. Gjitha partijit e vojë, atë që kemi më shumë partijit politike, po gjitha në shkri në dy bloqe të njëtin model do të bëjnë edhe partijit shqiptare. Dhe ne përsëri do të gjejmë garën, demokracia është garë, demokracia është lukë. Përsëri kemi 1 milion çështje që ne të luftojmë ta marrim pushtetin, ta luftojmë njëri tjetrin në kuptimin politik. Por këto janë çështje që ne do të psojmë elementin shqiptar dhe patjetër nuk guxojmë ta rrezikojmë. Kjo një nga synimet që duhet ta bëjmë të bashkohemi dy bloqe politike dhe të japim mesazhe. Tani rinishim, ne dhe të ndalim proces partit politike, dhe politikat e tyre ti fokusuen në ndaljen e emigracionit, në ndaljen e të rive. Po, se dhe rezultojnë... Gjdo gjë tjetër, gjdo plan, gjdo model, gjdo propozim tjetër është i zbehur, ka shikë ti problemi madhor që i kemi me ndaljen. Krasuar me... Ato dhe gjithë politikat e tyre, gjithë projektet e tyre, gjithë programet e tyre, ti fokusuen në ndalimin e të rive i kjesë të tyre nga këj vend. Kretë të tjera janë pa kuptim. Nëse ty t'ik rinia... Nëse ekonomik, cithjene nga diasporet... Nëse ty t'ik ekonomia, ti nuk jenë gjendje të zhvillosh, ti zhvillosh të rritë, ti aftësosh ata, ti arsimosh ato, ti ndalish këtu, ti ke vra armërin e këti vendi, prandaj. Kjo për mu, sa që vjen është të më bëjt brengë, më serioze. Dhe partit politike shqiptare, por edhe Macedon, kjo problem për te, shqiptarë Macedon është problem i gjithë qëtarve, dhe të fokusohen me projekte të tyre, me investimet të tyre në ndalje në rinis. Si thash, ato do të gëzojnë kër një rinë ndalje shkon kërkon i vend pune. Jo të ashen me përbuzje, jo të ashen me ignorim dhe të diskriminojnë dhe të zbatuen konkurset në drejtë. Ashtu se ja ligji, ashtu të respektojnë principet, kriteret e ligjit. Jo në vdhin në shpreje, kuadro në njërë selektive, në njërë jo të drejt, dhe kjo tani revolton njëzit më të mirë, studentat më të mirë, që na ikin nga të kjo vend, dhe kjo është edhe
një vendje edhe më e madhe. Kuptohet se më sot se ka edhe shumë diçka për të biseduar në këtyre dy tre temave kryesore dhe aktuale për këtë javë. Unë për në fund të gjithë mosafirëve themun e kaq pyetje pata, nëse keni diçka për të shtuar që mendoni se ndoshta pa dashje nuk i kemi prekur urdhron. Po besoj se gjërat asaj nuk kanë fund, po besoj se i them të disa që për momentin preokupon shoqërinë dhe besoj përmendëm disa rregjo që ishin pashmangshme të themi, debati vazhdon, përplasja publike vazhdon. Edhe me këtë kodin elektoral për cilin i thirrsot, dua të ketë një debat vërtet të mirëfillt publik, ku do të kryqen ekspertë, do të kryqen shoqëria civile, qytetarët, dhe të hapin opinionet e tyre dhe nëse arrin të gjejnë modelin më të mirë zgjedhor që i kemi pas deri sot, do të jesha vërtet gëzuar, por që jam skeptik se përse do të dominojë interesi për fat të keq. Faleminderit që ishit pjesë në intervistën e javës. Kisha kënaqësi. Të nderuar televizionistë, kjo ishte gjithçka që u përgatitë për këtë javë. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme me temë tjetër aktuale.